Administrata Tatimore e Kosovës sot ka organizuar një takim me taksa pagues Ferizajt për të informuar rreth ndryshimit të një ligji që atakon qytetarët e pronarët e bizneseve që paguajnë tatem. Drejtoresha për regjistrimin dhe shërbimin e taksa paguesve, Afërdita Shabani, ka treguar se ky lloj takimi u bën në të gjitha regionet e Kosovës, ndërsa qëllimi është familiarizimi me këto ndryshime të ligjit. Administrata Tatimore e Kosovës ka organizuar seminare për tatim pagues në të gjitha regionet e Kosovës. Qëllimi i këtyre seminareve është informimi i të gjithë tatim paguesve me ligjin numër 08L257 për administrimin e procedurave tatimore. Përderisa kemi disa ndryshime, do të që janë bërë në raport me ligjin paraprak, atëherë në funksion të përmbushjes vullnetare për të gjithë tatim paguesit, këto seminare organizohen me qëllim që të familiarizohen tatim paguesit me këto ndryshime. Qëllimi i këtij ligji synon që të siguroj transparencë, drejtësi dhe efikasitet tatimor. Ligji do të thotë që përmes ligjit të ri kemi disa riformulime të neneve tatimore, përveç kësaj kemi edhe disa dispozita të reja ligjore të cilat janë shtuar në këtë drejtim, rregullime të tjera drejtshkrimore e kështu me radhë. Prandaj sa i përket ndryshimeve, lirisht mund të themi se ligji ka vendosur do thot parimet themelore të ligjit përmes përfshirjes së disa dispozitave ligjore, sikurse tek qëllimi, fushveprimi. Në ndërkohë do thot kemi ndryshime edhe sa i përket procedurave, masave ndëshkuese, kërkesave tjera lidhur me mbajtjen e dokumentacionit, krijimit dhe regjistrimeve nga ana e tatim paguesve. Tutje Shabani ka thënë se qytetarët po e shfrytëzojnë në mënyrë vullnetare obligimin ndaj ATK-s, në të kundërtën pason edhe ndëshkime. Duke pas parasysh se administrata tatimore ka si objektiv për mbushjen vullnetare, atëherë të gjithë tatim paguesit besoj se janë të interesuar që ta shfrytëzojnë këtë mënyrë dhe këtë rrugë të përmbushjes së tatimeve dhe nëse eventualisht ka do të thotë edhe devijim nga kjo pjesë, atë ligji parashet edhe masat ndëshkuese, por shpresojmë që këto masa, domethënë qëllimi i tyre është vetëm që të bëhet shmangja e evazionit fiskal, ndërsa tatim paguesit ti përmbahen përmbushjes vullnetare dhe kërkesave ligjore ashtu siç i ka përcaktuar legjislacioni tatimor në fuqi. Ferizaj ka vendin e dytë për taksa pagues, kjo vërehet edhe nga interesimi i madh që patëm për ta ndjekur këtë sesion.